I'm speaking to you at what I know is an increase. Natën e dielës, mbretëreshë Elizabeth II ju drejtua kombit britanik në përgjigje të krizës nga koronavirusi. Ndërsa mesazhet e saj për ditën e Krishtlindjes janë ngjarje vjetore dhe nuk llogariten, rrallëherë ajo ka bërë fjalime në momente jetike të kombit britanik, kryesisht në kohë krize apo pikëllimi. Mbretëresha Elizabeth në drejtimin e saj e bëri thirrje për unitet duke thënë se do të kemi sukses në sfidën kundër koronavirusit. Duke folur në një video në kështjellën Windsor, mbretëresha falenderoi gjithashtu stafin e shërbimit kombëtar të shëndetit të Mbretërisë së Bashkuar dhe të tjerët që kryen role kyçe në këtë kohë krize. Nga pandemia COVID-19 po vuan edhe kryeministri britanik Boris Johnson, i cili u shtrua në spital pasi ka patur disa komplikime. Dhe kjo mund të jetë njëra nga arsyet pse tani mbretëresha vendosi të drejtohet kombit për ta qetësuar situatën. Kjo është vetëm hera e 5 që mbretëresha ka dhënë një fjalim të tillë special në mbretërimin e saj 68 vjeçor. Por cilat janë edhe 4 herat e tjera kur mbretëresha Elizabeth u drejtua kombit në këtë mënyrë dhe pse? Hera por ndodhi gjatë luftës toksore në Irak, në shkurt të vitit 1991, ajo foli atëherë për krenarinë e kombit për forcat e armatosura britanike dhe shpresën e saj që kombit t'i bashkohej lutjeve për sukses të shpejt. Ajo tha se shpresonte që kjo të arrihet me sa më pak koste në jetrat e njerëzve. Hera e dytë ishte kur kishte vdekur princesha Diana, princesha e Walesit në shtatur të vitit 1997. Ndërsa adresimet e tjera të veçanta janë regjistruar paraprakisht, kjo u transmetua drejt për drejt nga balkonin e pallatit Buckingham. Para pallatit të mbretëreshës ishin mbledhur mijëra veta jashtë portave të pallatit për të hedhur lule dhe për të bërë homazhe. Hera e tretë ishte në prill të vitit 2002, kur kishte vdekur nëna e saj në moshën 101 vjeçore. Ndërsa hera e katërt ishte në eventin kur ajo kishte mbushur 60 vjet si mbretëreshë e Britanisë në qershor të vitit 2012. Dhe e pesta, siç u përmend më lart, ishte dje shkaku i krizës nga koronavirusi. In prayer or meditation. It reminds me of the very first broadcast I made in 1940.